Kam një Audi. Ledjana Prenga tregon rastin kur e ndalon policia. Ish konkurrentja e emisionit të dashurisë, Ledjana Prenga ka realizuar një bisedë virtuale me ndjekësit e saj në rrjetet sociale, ku ka ndarë detaje nga jeta e saj private. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nga jo çfarë tregon, Ledjana duket se po i përjeton një romancë dashurie, teksa e pyesin për jetën personale. Ledjana përgjigjet: "I kam ndryshuar emrin në WhatsApp, kam filluar të dua më tepër se të më duan." Duke treguar kështu, edhe emrin e personit të zemrës e ka shënuar My Angel. Ndërsa më tej, Ledjana ka treguar se ka një makinë tip Audi dhe është një shofere e rregullt dhe policia e ndalon për ta përshëndetur se e njohin. Kujtojmë se Ledjana u bë e njohur për publikun kur u bë pjesë e emisionit të dashurisë, në të cilin u komentua për një histori dashurie me Mevlan Shabën, e cila përfundoi shumë shpejt.